Në ishullin grek të Mikonos, një pikë famshme turistike, kafenet, baret dhe restorantet janë detyruar të mbyllin aktivitetin e tyre mes natën e së shtunës, si rezultat i masave kufizuese për parandalimin e përhapjes së pandemisë. Masat janë në fuqi deri të dielën e ardhshme, por mund të zgjasin edhe më shumë, arsye që ka çuar në acarimin e pronarëve të bizneseve. Stavros Grimples, pronari një bari në ishull, tha se mbyllja e bizneseve në mesnat ishte një gabim i madh pasi shumë njerëz do dyndeshin një herësh në qytet. Qeveria greke ka qenë e shqetësuar për numrin e lartë të rasteve të cilat synojnë suksesin e deritanishëm për të mbajtur nën kontroll situatën. Të shtunën, Greqia konfirmonte 230 raste të reja, duke e çuar numrin total të infektuarve në 6858. Nuk mund të merret një vendim i njëanshëm dhe të mbyllet çdo aktivitet në ishull brenda një dite, kur të gjithë kanë ardhur për argëtim, ushqim dhe plazh. Në këtë moment i kemi gënjur vizitorët, duke i ftuar të vinë në Greqi dhe më pas është mbyllur gjithçka. Duke filluar nga dita e hënë, kufizimet e ngjashme do të vendosen edhe në Athinë dhe zonat e tjera. Kryeministri Kyriakis Mitsotakis dhe autoritetet të tjera i kanë bërë thirrje të rinjve të sillen me përgjegjshmëri duke mbajtur maskat dhe distancimin social.